Hapi burri botës lokali, ndaj një në qik, mora ca gjëra dhe vazhdojmë për te parku kombëtar i qafë shtamës. Malorja vazhdojmë. Diku 1100 metra mbi nivelin e detit, ka vetëm pisha. Ja dhe fabrika ujt, kjo është e gjitha. Uj qafë shtama një katë, asgjë tjetër. U lodha nga këmbët ngordha se është vetëm alore. Ikim vetëm më të lartë. Ka dhe diell, e vesha këtë bluzën se kam çantën të rëndë. Është çanta shumë e rëndë e thash ç'mund të heq nga çanta që mos të më bezdis, që mos të më duhet dhe aq shumë. Çdo që më duhet normalisht, se kot se kam marr, e s'dija çfarë të hiqja. E vendosa, e ngrita një herë çantën, i pa gjërat atje poshtë, vendosa të heq tenxherën. Po. Tenxhere në gatimi, thash do heq, thash se un kur s'kam gjëra, s'ka dyqane, s'kam në gjë për të gatuar, ç'të gatuaj? Oriz vetëm pa një çep, pa një ngritha çepën nga Berati në Tiranë. E thash nuk gatuaj më, do marr gjëra të gatshme, do ha ku leçër pa punë. Nuk gatuaj më se tenxheria është e rëndë, orizi është i rëndë, 500 gram kjo, 500 gram makaronat, 1 kg atje, gjysëm kjo. Plus që duhet ujë gjithmonë në çdo vend për të gatuar. Edhe jam lodhur shumë, kështu që lash tenxherën. E di bra budallëk, se tani do më shumë gjëra për të ngrënë, duhet gjësh dyqane gjithmonë kështu, po u lodha, më besoni u lodha shumë, sidomos tani te kjo malorja, në përgjithësi jam lodhur. Kështu që e hoqa tenxherën, tani të shohim se ç'mund të bëjmë me këto që kemi. Edhe bluzën e vesha se që e rënd. Tani çanta është pak më lehtë, gjë tjetër s'kam ç'të heq, vetëm të heq batanien me zinxhir edhe poqa dhe këtë kudo flë. Po gjë tjetër s'kam ç'heq. Kjo është me lehta që mundet të kemë edhe prap peshon. Kam një libër, po të heqat librin do jetë akoma me lehtë, po libri s'ka në një 300 faqe është. Tjetër, që mund të heqë, hoqa ujnë, s'ka ujë tani, thash, qafështami jemi ujë do gjimë rrugës, e zbrazat gjithin, piva sa mundesha, hoqa dhe ujnë edhe, sa më lehta që më mirë, se s'kam si a bëjnë ndryshe, vetëm po të lë çantën nga këta që kalojnë me makina nga njerë, ti thëmë në njerën baje, merë çantën time, qo ma lartë atje në maj mali, lene antë rrugës, e ta gjej pastaj se ngordha nga këmbët, nuk ashtu më dot. Edhe kemi rrugë akoma. Duhet dalë deri sipër se ka një lokal sipër që ka që ka internet. Edhe futem dërgoj episodet atje. Karikoj edhe çik telefoni se telefoni ka 8% bateri. Edhe më del për sot normalisht, ja. Do flasim ja dy herë akoma e shumta, po s'më del për nesër. E kështu që sot duhet të ulem në një vend që ka bateri, që ta karikoj për sot dhe për nesër, dërgoj dhe episodet, kemi punë hallë dhe ne lemo se pjo të e bëm këtë muhabet. Komunikimi këtu këshu bëhet.